Mirë mbrëma dhe përshëndet dashu shikues të Klan Kosovës, mirë se po takohemi edhe sot, si dje e si çdo të hënë të marrë dhe të mërkure. Bashkë me mu edhe me shpresën se dhe kemi 04 bendin, si çdo herë dje më faleminderit shumë që jeni bashkë me neve. Përshëndetje me që të Klan Kosovës, termini orës 21 është i rezervuar pikrish për emisionin veror Summer Zone, me cilin tashmë jeni bërë familjar nga e hëna në të mërkurën, ashtu si qëta edhe e nuri. Jemi mirë, me nëzikimi pështu për i vapës, sepse ka shku në disa vetura, që kom pa gjatë ditës, ka shku deri në 50 gradë Celsius. E që po gëtë ka qenë te për vapë madhe, dhe pse skondal, sepse edhe unë jëmë hi në atë sferën e plajqve, ku nga ora 10 deri në 17, mësë me dalë jashtë, sepse mund është me pësu në dëni sol, mësë diçka në gjajshëm, mirë po, po besoj, kom pasë shumë freskë në shpe dhe ja kom kalu shumë mirë. Shqyër, veç ofër fladitë, së të najtë ashtë të pshhh. Jo, sot me të vërtit ka qenë i ditë shumë në nëzitë. Makina jam, si që pëndë zhohet. Kjo është efekti i makinës tane? Po, që kjo është bile makina jam, kjo më ka shku deri në 27 gradë sot, e për në 50 mu halot, nëse më kishku deri në 50, sigurisht më kishku kjene. Sigurisht atyune ata që i kam pas makinat më të mdoj, atyune më ka shku deri në 50. Sigurisht, ose në autobusa. O, në autobus, në 70 që ke pas sigurit. A e një gjysa una, jo? Po, po, para se me fillu me 04, benda shtë qështa dhe nuri, ne në pjesën e partë emisionit do të kemi një mësafer shumë special. Ajo është këngëtare, është arkitekte, qka nuk është, e bëtë fjallë për Eliza Hoxha, për qka do të vjen ajo sonte, betët, masi të ndëgjojmë këngën. Sicurate, mica coi busa te tua, mica ma per vece venia, mica coi si te scrua, e per cielo musicura paz, mica coi vettore un pande, e la toi panda di un nostro giaste. Andate mia, vego ti, ashtu si ti ku Prema ta, me qele një heti mu falj punturinë Sdo të lë më ku, vego pra Në andrate mia, vego ti, ashtu si ti ku Prema ta, me qele një heti Do të lë më ku Thank you.
një het I mua lumturinë Zdo të lëmë kur Dhe gu prap në ndrate mija Dhe gu ti ashtu si ti ku Dhe ma prap Veshe dhe një het I mua lumturinë Zdo të lëmë kur Bravo, djem bravo, djem bravo. S'pi ju thëm I ljumë shenë kom. Sot, jam ndroj pak. Sot dhe jo, I ljumë. Ane dhe ollo dhe të pëthët ishte një kolaj e kive t'i ullo. Për ndryshe kjo ka një hyrje shumë e mirë, sepse po ja paraprin mysafirit tonë që kam ardhë sonë të këto dhe me full për një tim shumë të interesante. Dhe bashkë e mendova sa mirë dhe t'ishte nëse krejt mysafirit që vinë në studion tonë, bendi jonë mi ju kështu nga një kongë. Kishë me qenë shumë interesant. Ishë kanë shumë nice, interesant. Po, sot lidhët për shkak se mesafirën e pare kemi Eliza Hoxha, e cila është kantautorja e bashkë kësaj këngës. Ka është edhe një ndër hiti I Elizës, do të ja kështu. Kënga që e njojnë krejt Elizën me këtë projekt. Tash, për para se më ardhë Eliza këto dhe më ratërgu pak ma shumë për projektin e saj të fundit, nuk është një projekt muzikor, për është një diçka tjetër. Na e kena me ndik një storje e cila ka të bëj për një bletët në diçka, po? Po, në fakt bëhet fjallë për një kamionin lëvizës të bletëve, një farloj taksi me thonë të bletëve që shkon 15 ditërën me një vend, 15 me një vend tjetër, sepse bleta ka dëshirë me marë nektarin prej si cilës lule të mundshme, e është pikërish një familje në fshatin Vërbic e Zhegovsit, është një fshat I vugël që ndonë Gjilanin me Lipjanin dhe në këtë fshat që është I boshatisur dhe nuk ka njerëz për momentin, kjo familje kthehet çdo javë dhe çdo ditë për me kontrollu bletët sepse I mirëmbajnë ato e gjitha këto. Mirë po, interesante është ky modeli sloven, ky kamioni, cilin është model sloven që e ka marrë nga jashtë dhe e kanë adoptu, që dikun kësaj familjes si ka kushtu 6.000 euro për me regulu edhe për me marrë bletët edhe me lëviz nga fshatin në fshat. Po se si duket ky kamion, shkojmë e ndjekim storjen në vazhdim. Dyshin e 5 qëpë kosher, kemi edhe një pjesë tjetër atje të familja e dëshmorit. E falenderojmë këtë lagje e cila është e braktisur nga familja Ashani, po vetëm një familja dëshmorit jetën këtu. Ata përkujdesen për këtu bleta. Është një ndër venet më të pasra me kullos për gjitha lojët lullëve. Kemi mjellur facolim një pjesë atje lartë, ka bli, ka pjesë bagrenit, do të është kullose për zinë. Por t'i mbrojtur e punuar me to, mentorin nuk është I vetëm. Si të kultivuan shoqëritë e bletëve, u afërcjell edhe fëmijëve të familjes, bletarëve të vegjël. Të partë e mi nuk janë marrë me këtë veprimtari, unë e du me zemër këtë punë, jam I përkushtuar shumë këtë lami, kam investuar bukur shumë, edhe du t'jallu djallit trashikimi, mirët me këtë punë, se kjo është një biznis shumë profitabel, është këtë punë do të me dashtë. Përvoja me toja ka vërtetuar se këto vargmale janë mjaftë të pasura, andaj pa modestika dhe edhe epitetin e vendit më të mirë për bletari. Ja, kjo është dashtë mu hjek mjolta, Po në jekin janë vjetë pa u pijek dhe të të tëra, nuk e jeki përshkak se mjolten vetëm në shqiptartë e konsumojmë, si thëjmë, për të smutë. Mjolta dhe
më konsumu para se me pas nevoj për shërim. Në ditën zeta vere, atëherë kur bletët janë në kulmin e aktivitetit, mentori është përkujdesur që të nxjerrë më të mirë nga to, duke ndërtuar edhe kamionin shëtetës. Këtu gjendem në fshatin Tërbëf të komunës e Lipjanit. Si që përshien këtu vargmalesh janë përplet me bli, do të ketë është pjesë e blinit. Jemi në mujnë korekt ashtë vesa ka fillu me qelë blini, edhe dashë zoti besaj që do të ketë shumë sukses këtë vjerë. Hymni në katole, hymni në katole. Hymni në katole. Hymni në katole. Mosele të resë, katole. Hajtë shkërëzë. Për të pasur produktivitet më shumë, bleta duhet marrë sa më shumë nektare dhe atë nga shumë lule. E inspirimin e gjeti tek bletaria slovene e investimin e kamioni ka kushtuar 6.000 euro. Është veni tretë që e bi tashtë tani, kanë qente në Bagrena që e në Slovi, në Ribor, tashtë jemi në Tërbos, nga kjo venë, do t'iki do t'shkoj prapë në Ribor të vogël janë dikon ofër 4 hektarë me lule dili, do të vendosi kamionu dy ovë dhe do të pej një gush do të filloj me vjelin e njotës. Do të blini dikon për ofër 15 dit do të të mshelet, kryet në hektarit do të të levizit gjdo 15 dit pej një vend tjetër. Është pak është problem në Kosovë se do të bevot një lejet të posaqme për me levizit pej një komunës si komunë tjetër se ligji nuk e lejen të tunë me shku pej Lipjanit Brezren. Është jenë dëfar probleme që jenë caktu në ministri dhe do të mrena teritorit Lipjanit me leviz. Do të gjithë kulos atë ku ka ma shumë për mjallëvanë që pa. Po, kamionin do të qishë përshjet, e kom punu vetë me një agjistator më arëm më kulovësin, me një fqit e më të, do të tëtë kamioni është në ndërkë kamionit më modern Kosovë. Jemi rikëthyre tash pas storjes për kamionin edhe për bletët, bashkë me neve është Eliza Hoxha. Edhe kjo përse një blet punëtore, sepse nuk përdalet të punu. Po, Eliza, për lodhë është me gjithë këto angazhime. Mas pari, fanë dirit që më keni ftu, me sefte, kështu, me qelë këtë emision, në bukur, të mramjes, ju shkofë marë. Nuk kisha pas qef me full për lodhjen, se plot plisanave që i bëj, bashkër kur së mështim i bo. A dhe një cekom të obligushme. Shtu që edhe ajo lodhje, diqysh kur kryen senet është një farkë naci e lojt vetë, edhe përsa ta diqysh stu me full for të ratë pjesë. So, për knacin që mjepim plot prisaneve që i bëj qoftë edhe kjoj liber që i kemi përpara, që në këtë ras nuk ka qenë shumë mund jemi, se unë e kom shkru ma herët, ka qenë në 2013 kër është botu edhe është promovu, edhe prej atëherë ka qenë idea me për këtyn anglisht, të më thonë 2019. Dishka ka njerë koha për mua është fëtu. Vishë në mëra. Po, edhe gëzona shumë që më në fund ka dojnë në vizionin anglisht, endës është promovu, kështë që falim diri që pjep një hapsin. Për këthimin e ka buf qërimi ndozi, për që ka e falenderoj shumë, sepse ka qenë shumë e rancimës me ahup që atë aspektin poetik shumë prej shkrimeve që kanë qenë, si në shkrime të leta, të thjeshta në kuptimin e lezushmëri, sepse gjuha që është përdorësh ma e but për një publik pak ma gjonë, pavarësisht terminologjisë profesionale që është aty edhe temave që lidhen me qytetin edhe me problemet e qytetit. Ka qenë shumë e rancimës me ahup ka njerë edhe qatë ironin që është mrena ose ato batuta që është mrena me dy kuptime. Kështu që menoj si që rrimi e ka vu një punë shumë të mirë, për ndryshe kom nevoj me falenderu mas shumë ti, jeton në Ziraj i cili ka insistu shumë për një 3-4 vjetë që gjithësysh me përkëthy edhe së fundi u bo realitet, kështu që për shpresoj që në fillim qëtatorit, kër njerës të këthejhen për i pushimeve dhe janë njës jeta përsmari. Po, në shtatë të fillon jeta prapë. Është një farë rikëthimi, një farë rizgjimi, që ka vë dihune. Thjesht me pas një ambient me diskutu bashkë për qytetin edhe për mundësin që
qoftë një liber, qoftë një shfaqje, ose një performancë, ose një demonstratë, ose një tryezë mundët me shpalosë për qytetin ose për bringat për qytetin. Hajt. Eliza, ju keni kushtuar këngë Prishtinës, homazhe për Prishtinën, ndërkohë që keni thonë që Prishtina është një kaos i vërtetë dhe mbi Prishtinën është ndërtuar një identitet i ri. Mirë po kësaj radhe vjen me një libër që i kushtohet po ashtu Prishtinës. Po pse kësaj radhe qyteti dhe dashuria? A ka dashuri për... Konga që përmend ti është pash pjesë e librit, këti verzionit anglisht që ja kemi shtu endes, në verzionit shqip ka qenë edhe CD-ja, në DVD-ja më renda me videon edhe me kongën, sepse vetë teksti i kongës është pjesë e shkrimeve si jo më botu në Express, gazetën Express në atë ku. Po, konga kam betë e po... Bashkangjitur, përshkak që po pres me i bo titrat në anglisht, që të pak të njerëzit që e shofin edhe ndëgjojnë me kuptu se për çka fletë. Edhe shkrimet këto nuk është që janë lule e dritë, ka shumë kritika, po përveç kritikave ka dhe shumë idei se çka duhemi me bo, se çka mui me bo, jo vetëm në idejnë e qeverisjes ose vendimarjes, në më thonë për qytetin, po dhe në idejnë e qytetarisë, në idejnë e obligimeve tona ka rëshi qytetit ku jetojmë, ose hapsirës publike, ose edhe komunitetit artistik që me dalë pak prej ambienteve të mbyllura dhe mi dhonë pak ma shumë jetë edhe shpirë qytetit për mes instalacioneve ose veprave të artit bashkohor. Po edhe fletë edhe për premtimet, për shambull ne kemi pas rastin me pa njerës që kanë pretendu me qenë kryetar komune, disa kanë arrit me qenë, disa të tjerë, në më thonë, kanë mbet vetëm, në më thonë, idet e tyre, në më thonë, për qytetin. Edhe unë ato premtime më ndi, në më thonë, kryetarve aktual jo mundu me jau përkujtu, nëse veç si kanë realizu, ose nëse veç i kanë bo disa gjana që kanë qenë totalisht në kundërthanje me premtimin, ose krejt e kundërthaj asaj se qka ka premtu. Kështu që një farë Big Brother i vogël ka njëherë. Po, në idejnë e kaosit, ose një identitetit kompletri. Unë jam i thare me besu që na nuk kemi, identitetit nuk është diçka fikse, edhe nuk është diçka e vetme. Më thonë është shumë shtresor, edhe në më thonë renda një personi mundën me u shpërfaq identitetet të shumëta që lidhen me idejnë e kupti për ketë, qëfar etniteti, qëfar etnije je, besushmëria jo të karshi një religioni ose jo, ose grupacioni kulturor, bindjet e tua të tjera, mënyra se si vishemi e tjera. Do më thonë, ne vetë vetiu si persona, si individ, kryojmë identitetet të shumëta me cilat pasta identifikohemi edhe me grupacione ose levizje ose shijet saktume. E një të ndodhë me qytetin. Eliza, qësh duhet mu manifestu këtë dëshira për një qytet saktume? Qësh është këtë dëshirë? E para është që një zgjedhëm jetu në një qytet apo, nështë ta si fmi është diçka e dhanën, dhe më thonë kemi linë, jemi rritë në një qytet, për kur buemi madhorë edhe fillojme lëvizin për shkak të punës, për shkak të shkollës, për shkak të dëshirës, dhe më thonë me vizitu ose mundësive të reja që mund me na ofru në një qytet tjetër, ose veç pasioni, dhe më thonë, na pëlqen një qytet e kemi ndru gjithmonë edhe shkojme dhe vendosim e jetu atje. Në momentin kër fillojme jetu, qoftë si qytetar i regullt, qoftë edhe në periudat të caktuara kohore, për shembull Prishtina përqafën mrenda saj gjithdo vetë shumë studenta, edhe ata vinë për vete dhe mandi dikur buon banorët përherë shumë, por që ata, du më thonë, përveç që i marin Prishtinës, i apin gjallëri, i marin të mira në kuptimin e edukimit, punës, mundësive të tjera, du më thonë, për zhvillim, shumë shpesh, du më thonë, e ka një farë shpërfile e karshi qytetit në kuptimin e obligimeve qytetare kundrej qytetit ku ata përkasin, sepse ata janë banorë, qoftë edhe të përkashëm, dhe më thonë, në Prishtinë. Shambull, kjo është një prej brengave të mija, dhe nuk lidhet vetëm me të rritë, lidhet edhe me njerëzit që jetojnë 50 në Prishtinë dhe 2 ditë brenga kanarë, që ata që kanë mundësi me bo, dhe më thonë, me shku në vikend, dhe më thonë, në shtëpit e tjera në fshatë ose në hapsirat malore, por që nuk e njën Prishtinën si të vetën. Dhe më thonë, e njën si diçka që vinë, një kry obligimet e veta dhe përfitimet e veta dhe synimet e veta, po diçka që dhe më thonë vazhdojnë pastaj. Mande ja bën ligji për zgjedhjet, që për shumë shumica për njerëzë që jetojnë Prishtinë, realizohen Prishtinë, nuk votojnë Prishtinë.
dhe nuk ju intereson për Prishtinë, se nuk e kanë gojlën teme ose tondën që na çdo ditë përballemi me krejt problemet edhe sfida që i ka kryeqyteti i Kosovës. Për mua është shumë e rëndësi, pse do të thonë këti libri me 1 milion problematika që janë brenda, kom vendos mi aqit një titull shumë të butë, si një thirje, karshi krejt soj se që ka na, do të thonë, balafaqohë me çdo ditë, qyteti dhe dashuria. Pse? Thjesht në fillu me reflektu. Do të thonë, ne si qenje njerëzore, kur dashurojmë diçka ose dikon, do të thonë, kemi shumë e rëndësi me kuru mirë, me pas shpirtin rahat, me najt goti. Ha? Jo veç për atë që ka na je, Prishtina, po edhe ne që ka jopim në këmbim. Po, është mardonje. Edhe unë e besoj, nështë ajmë shumë idealiste në këtë pikë, po vazhdoj me besu që edhe karshi qytetit, nëse ne e trajtoj me pak dashamirësie dhe me pak mëlmesa dashurie në ato se që ka bojme, dhe cili është roli unë i vogël në qytet, se na krejt e kemi një rol caktu, edhe nëse najherë kur gjo zbojmë të pakten mës me dëmtu. Nëse bashkë kur gjo aktivisht në mënyrë pozitive nuk bojmë qytet, pakten më mundu mës me bo diçka negative dhe mës me shkatru diçka në qytet. Edhe ajo është një farë pozicioni kogja i mirë në qytet. Thjesht me kuptu përgjithsinë qytetare, sepse përgjithësia që e kërkojmë ne për institucionit pastaj, për i komunës, nuk mundet me qenë tjetër nëse ne nuk kemi përgjithësi qytetare, sepse çdo qeverisje që është në pushtet, në më thonë, është produkti që ati populli. Nuk mund me prit diçka tjetër, edhe na nuk mund me prit që gjithmonë duhet me nardi kush me rapa me na i fshi lagjet e me na i fshi trotuaret e me izbukuru ato. A. Kështu që po menoj që një farë vedije kolektive, karshi vendit, në këtë rast jo veç Prishtinës, po karshi Kosovës, në krejt nivellet, na kish bo mirë krejtve, sepse kishim mrit pakten me kriju hapsin për qytete pak ma të lumtuna, e që besoj që dhe njëve na këshim bu pak ma të lumtu. Në mos flas ma një për gjenerata të reja që na fare nuk mendojmë, jënë të përjashtum, dhe më thonë krejt prej asoj andrës për qytetin, për një qytet, dhe më thonë që ju përket rive, na flasim për tri, Kosova ka shumë tri, dhe më thonë faktikisht nuk miren parasysh, as nuk mendohet që edhe resurset natyrore, për dhe resurset e tjera të cilat e gjenerojnë zhvillimin, dhe më thonë me shku në drejtimin që ne, përveç për veten tonë, dhe më thonë edhe për vrisat të arshëm, me ndu se qka po ju lojmë atyne. Libri është në gjuhën shqipe prej vitit 2013. Sa ka pas impakt librin në shoqërinë tonë në Prishtinë? A më nësh më ka dhuar çfarë feedbacku ke pas? Hajde. Feedbacku shumë i mirë, domethënë kritikat në idenë që gjithmonë është mirë më shkru, edhe në herë nëse dikujt nuk i pëlqen ajo se çka ti shkruan aty në renda ose dikush e personalizon, ne jemi shumë të prirur mi personalizu gjanat. Gjithmonë është mirë me fol, me shkru, sepse nëse ne nuk diskutojmë për problemet tona dhe për sfidat që i kemi, domethënë si shoqëri, kush ka me diskutuar ato dhe kush ka me ndërmarr diçka për me bë më mirë. Domethënë ne duhemi me mësu, me diskutu sy më sy për problemet që i kemi. Në herë me pa dhe vetën në pasqyrë, se nështë asna nuk jemi në pozitën matë mirë të mundshme, me reflektu në bia ta, me reflektu nështë edhe në idejnë që në herë me mundu me bodi shka mirë, po kemi qenë nga bim. Edhe ajo është një moment reflektimi, ja? Dhe më thonë se jo gjithë mund njerëzit njësin me bodi shka dam për qytetin. Në herë janë kështu të nga dalëshëm, dhe më thonë, në i herë janë të pa vullnetëshëm, në i herë, dhe më thonë, i kapë një farë ignorancë dhe një farë apatije kolektive, po duke qenë edhe duke u bo shumësi, dhe më thonë, kjo qasje, atër normalisht që ne bim në një miopi, në një apati kolektive këtu komplet, dhe më thonë, një veqë qytet për si shtetë. Ndikimi i librit në kuptimin, kështu, nëse foli sinqerisht, në ndikimin e përgjithshëm për me ndru diçka në qytet, normalisht që nuk është i madhë. Po mas pari është një farë reflektimin për qytetin për një kohë që fëmijët e tu nesër, për shembull, kur e shohin në Prishtinë, mundohen me kuptu se qysh ka ardhur deri këtu ky qytet, të paktën kanë diçka me lexuar dhe me kuptu, cilat ka qenë proceset, çka kemi bënë në raport me to, se çka s'kemi bënë, pse s'kemi bënë, çka u dosh me bënë, etj. E dyta, e nxit edhe një publik tjetër për te komunitetit profesional, sepse ky libër nuk bëhet për arkitekta. Kjo është ca një parë që duhet me kuptu. Librat akademik, që janë super akademik, dikur janë bëu për hir të akademisë. Sot edhe në studimet e doktoratës për shembull sugjerohet që punimi që bëhet me qenë punim që është i kuptueshëm edhe i përdorshëm edhe për kategoritë të tjera shoqërore, sepse duhet mi shërbyjë të përditshme. Duhet mi shërbyjë, domethënë, një komuniteti më gjan, duhet mi shërbyjë ndoshta edhe komunitetit privat nëse është në lidhje me ekonominë, tregut lirë ose ku e diun. Domethënë, varësisht çka është tema, që thjesht dikush me ja pa hajrin studimit tonë dhe hulumtimit tonë edhe asaj që çka ti ke propozuar brenda një libri. Kështu që ndikimet janë, si më thon,
po dhe jo. Na fat gjatë, mështë ta ma shumë. Mërët më pas tjetër përshtypje, tjetër ndikem. Na fat shkurt, e ndit qatë debatin që po menaj që jo shumë i rëndësishëm edhe mrena vetë komunitetit profesional, se na shumë pak flasim edhe të arkitektat, jo veç për Prishtinën, po për arkitekturën, se qka po ndodhë, për krejt këto pare që hynë në ndërtim, po që arkitekturës s'ka fare, edhe për krejt këtë zhvillim tërma ekonomik e që në fakt ka fillu me mbytë komplet qytetin, sepse mungën gjelbrimi, mungën hapsira publike, mungën qerdhet, mungën shkollat, mungën trotuaret, mungën parkingjet, mungën, dhe më thonë, objektet kapitale që lidhen me sferën publike, edhe ne vazhdojmë me ndërtu njësi banimi të cilat i shfrytëzojmë vetëm sa për me futë kokën mrena dhe me bu një gjumë. Se na jetën e bëjmë qytet. Na formsohemi çdo ditë në qytet, kultivohemi çdo ditë në qytet, do të thonë me jetu në Prishtinë nuk është me pas një banesë dhe me shti kokën me flajt mrena. Gjithçka që na rrethon është në shërbim tonë, ishte dashme që në shërbim tonin, qoftë për mirë, qoftë në këtë rast edhe si aspekt negativ, do të thonë. Kështu që është ndoshta na fat gjatë mund me pas kështu krit një tjetër impact ose në shta reflektim këj di. Eliza, ne sa herë që dëshiroj me bojë ndo një historie për Prishtinën edhe me nëzirë pak nga jo Prishtina e vjetër, hasim në mungesën e dokumenteve zyrtare të Prishtinës e vjetër. Ky libër flet pak edhe për vitet e 90-ta. A më nëshmë na full lidhje me këto? Ka qenë në fakt aspekti emocional pëse ke fillu me shkru këtë liber, apo kanë qenë edhe aspekti profesional këtë rast? Shumë falit që ma këtë pytje, se shumë e rëndësi pëse kom njësë me shkru që si shkrimet vogla. E para, kur kom njësë me shkru për Prishtinën, ka qenë, kur kom qenë në Belgjikë në studimet magistraturës, edhe vetë më ndeje kom kuptu që shkua munges të madhe të dokumentimit për qështjet urbane. Kom hekë shumë me thunë drejtë, ndërisa e kom kry temën e magistraturës. Edhe më ndej, në të njëtën ko, në atë proces e kom njoftu në fakt një qytet që unë se kom njoftë kër i kom bu studimet për Shtimë. Na shumë pak kemi folë gjatë studimeve për qytetet tona, qytetet në Kosovës, në Shqipëni. Edhe unë të qenë në Belgjikë edhe të gjetë disa prej dokumenteve ose të intervistu njerës, të Prishtinës qofshin që ka qenë në qeverisje ose qytetarë vjetër, kom fillu me kuptu që pas ka qenë qashia Prishtinës, pas ka qenë kjo, ajo. Dhe dhe thonë, ti fillon edhe me njofë një diçka që nuk egziston në mu. Mande plus që kur kthejesh në një dinamik të transformimit te për të malë të mas luftës, e sheqe dhe qytetit minis të ande, i miri keq aj që është, dhe më thonë i kohë socialiste, fillon edhe shduket parasyve tu edhe ti e pa fuqishme me ndru diçka që nuk jetë vendimarja, nuk je person i plot fuqishëm me ndiku në shta në proceset të tila, privatizimit ose qka do qoftë. Edhe më ndi i pata premtu vetës, që nëse kur gjosë kom e mujtë me bo, kom e folje dhe kom e shkru. Edhe prej që atëherë më njini të folje, që nukë për qytetin. Edhe kështu ka njës libri me tonë drejten, ka qenë shumë interesant, ka qenë bashkë po dy me shpallos, ka qenë një pauze e punës në Strip Depo Kafe, edhe ka qenë Bulevardin Nën Tereza që patëm fillu me grupu për me shtru, me buzon për këmsor, edhe Batona Gjiu, ka qenë në kafe, ta shë kujtoj me Lirbarin edhe Petrit Selimin. Edhe fillum na, a, ju arkitekta që po bëhet këtu, ashtu, kështu, edhe po diskutojmë që është po bëhet një projekt edhe s'ka projekt, në fakt, nuk ka pas afishe, nuk u dike kush është projektusi, kush e ka dizajnu e tjera, tjera. Në më thonë edhe kretë ka qenë e idinë regjenerimit, me hek asfaltin, me i vnu këto plakat. Edhe aj batoni që shu zakonisht din me nëzit, hajta shkruj, shkruj, shkruj diqka shkruj. E thonë që ashtu e kom shkru shrimi në parë. Ka qenë Gazeta Ekspres atëre. Edhe më ndi kom përfundu të shkru qdo javë, ka një historie, në i herë e kështu ma shumë reflektim bë qytetin, në i herë në i kritikë ose diqka. Edhe më ndi batoni tha, hajt shkruj qdo ditë, qdo ditë me shkru. Oshtë dhe pa mundu me qete ma për ditë me shkru. Tu pas edhe pun tjetër të bohë normalisht. Edhe më ndep, u patë marrë vërë që me qeni kolumne javore, e titullu me Ditari Urban, e cila fletë për qështjet urbane. Ma nëjherë edhe për qatë nostalgjim time për qytetin, nëse të njerëzve që i kom njoftë që më kanë folë për Prishtinën e dikorshme, e tjera, tjera. Gjithmonë me idejnë që thjesht me i bu njerëzit me njoftë ma shumë qytetin, edhe me vlerësu pak ma shumë qytetin ku janë, edhe që ato skutat e vogla ose oazat e vogla që nështë ta prind tani kam pasë, që na nuk i vlerësojmë si tri, dhe i sone s'jam ueri, po jo, edhe gjeneratat që vinë, sepse se cila gjenerat i bën ato oazat e veta, dhe nëse ne vazhdojmë me i fshi
çato oazat dhe ambientet e secilës gjenerat normalisht që smetet kur gjo prej qytetit, do më thonë që me u përfaqësu, e mande është e pa mundshme me kuptu, do më thonë se cilës ku i takon qyteti, kur u bo kjo qytet, kujt i përket kjo qytet. A ka qeveris dikush në këtë qytet? Pse është kështu qysh? Është një farë pasqyre e thyme? E tjera, e tjera. Kështu që mos ju lodhi ma shumë me këtë temë, po që që kjo ka qenë që shkom njës me shkru, ma ndej ka një pauzë normalisht të vitet e fundit. Nuk në tregove, a ka qenë pas dite e bukur me djelë? Po, pas dite u kunë. A po? Po, se ma ndej kërëm kërë shpejo njës me shkru. Bashë që ashtu, ka qenë një pauzë këto vitet e fundit edhe kjo është shkak të punimeve të doktoratës që lidhen prap me Prishtinën edhe lidhen me vitet e 90-ta që t'i pyte. Këtu prekën pak vitet e 90-ta, po jo shumë, sepse këto e në ma shumë tema që më kam brengosë dhe më kam preokupu aty për qytetin, po që të tema e doktoratës do t'ket pak ma shumë në raport me qatë qytetin paralel, me Prishtinën paralelet kryu me vitet e 90-ta, me mobilizimin shoqërorë dhe me qatë ndikimin hapsinorë që mund lëvizet shoqërorë me prodhu në qytetë dhe me ndiku dhe me thonë ato se qështu këtë ajë qytetë. Enor? Eliz, unë e kom veç një pytjet fundet për shkak se nuk jena edhe shumë kohë. Eliz, i ki 100,000 pun tjera. Ka një euro. Libër, gjithandej, edhe muzikën nuk e ki primare. Para me ndodë, dhe kitë njojën prej muzikës, moti, muzikën nuk e ki primare, atë mërë mollë për muzikën. Muzikën, se kom primare, po diqysh gjithë o konë që aty di ka nga. Në fakt, unë e këmë thonë pletëherë, gjaja parë që këmë bu, kër i këmë pas 5 vjetë këmë knu, në thonë festival, në atë koha Kurdet e Kosovës. Diqysh gjithë ka qenë që aty muzika, po që asë njerës ka qenë opcioni i parë. Nuk e di pse, nështë ta dhe pse natyren e kom që ashtu që kom qef, jem kureshtare, gjithmonë kom qenë edhe si fmi, edhe vazhdoj me qenë, nëjëherë ajo është shumë se një mirë, nëjëherë të bon problem, po që në fakt, duke qenë gjenerat që jemi përplit në për 90-at edhe s'kemi mujt, unë për veti për flasë në këtë ras, po edhe shumë tjerë që i një, më thonë, unë kom këndu si e rritën me 16 vjetë në Akordet Kosovës në më dhëmjën e muzikës Bavice për herë të parë dhe ka qenë hera parë dhe fundit, sepse më ndihë është në bëjë festivali, i kanë qitë prej punës, prej radio televizionë Kishtinës, e tjera, tjera, më s'ty lodhi. Kështu që qaj filimi, kur ti njësë si e re, dhe më thonë më ndihë me kryu që atë identitetin tënë si e rritën, dhe më thonë të pjesa e muzikës bashkohore, për mua në alë. Edhe më ndihë, okej, ka qenë show festi 96-7, për më kujtojtë, hajtë edhe njëherë debutantja ma e sukseshme edhe nënës i bada dhe ndarë më shkëjit atë u debutu, të promu. Edhe më ndihë lufta e që shtu më si lodhi. E tash atë ka shku në albumin e këmpo me 26 vjetë, tash me 26 vjetë kërë bëjnë album edhe t'i pjekë është në sanë e tjera, unë e kryva fakultetin, hynë am punë në universitet, më ndihë kisha problem me vetën, dhe më thonë, para dite me dhonë të mësim, mas dite me arme të arë këtu ty, abden, dhe më thonë, është pak problem, nuk ishë problemi me tjerë, të ajtë problemi me vetën të eme me menagju në kuptim psikologjik edhe në kuptim kohore dhe fizik, se është e pa mundën, sepse më ramjet, muzikore zakonisht jo natën, jo ndiri vonë, puna jam e njësë në mëngjes, kështu që ajtë problemi me Elizën, duale, është dashtë dyqysh me u pashit, edhe normalisht u dashtë me vendosë që muzika me me qaj dashuria jeme që është aty nga të gjithmonë, edhe në për cilë që të konë. Elisa, ti s'ki nevoj me shku në për mbrojme muzikore, ti veç në asil një projekt mirë, me klip mirë, që ashtë të qështë dhënë ti, edhe... Jo, ashtu konë vazhdu, ka dësene që kanë metë në gjysë që sa ko, po shpresoj që kanë mu kry. Shpresoj, me lërë. Eliz, faleminderit shumë që ke qenë bashkë me njëve që ke nda kohën, nga tregu pak ma shumë për librin të në tri. Edhe juve ju shkohët të në barë. Libri edhe pse nuk është publiku ende në gjuhën angleze? Njo, është publiku o gati, veç ko me promovu edhe me qitë shqipje. Në shtator, po. Po, në shtator. Në shtator dhe në shqipje. Tash, përshkëput me pak publicitet, ju qëndroni me njëve, sepse këtejme në pjesën e dytë me një tjetër temë.